të respektuar shikues të TV Dilit dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë. Kemi ftuar për një bisedë në studio juristin, intelektualin, publicistin e mirë njohur Adil Fetahu, i cili e takon brezit të intelektualve shqiptar të Kosovës të kohës regjimit Jugoslav, kur intelektualet arsimtarët mësimdhënësit bënin përpjekje të gjithanshme që ta beqatonin sa më shumë literaturën shqipe, lëmi të ndryshme të kulturës, shkencës, teknologjisë e të tjera, brezit cili mbajti mbi supe një barë të rëndë të angazhimeve të ndryshme, përveç angazhimeve familjare të tjera dhe angazhime shoqërore të nduar-duarta. Këti brezi i takon edhe Adil Fetahu, të cilin e kemi ftuar sot për një bisedë në studion e TV Dilit. Mirë se erdhët në studio. E kemi praktikuar në fillim bisedës që disa elemente jetë shkruës se të thohën në vetën e parë, për ju konkretisht për ne këtu në televizion edhe në radio, por edhe për dëgjuesit dhe shikuesit tanë. Po, si të them, unë jam i lindur në vitin 1935, në fshatin Rimanisht. Kam jetuar në fshatin tim deri në moshën 30 vjeçare, e pastaj kam marrë në Prishtinë. Dhe, kur bisedoj me shokët, i them, unë jam qytetari Rimanishtes e jam fshatari Prishtinës. Rrje prej një familje të varfër fshatare, me gjendjen ekonomike mjaft vështirë, me shumë mundësi, shumica e familjeve shqiptare, që shpesh ju them fëmijëve të mi, se edhe po të kishte mundësi që të kthehem dhe të bëhem në moshën 10 vjeçare, po të i bish krejt asaj rrugë që i këra jetësore, nuk isha pranue. A që ka qenë jetë e vështirë. Masa ne, kur kam marrë në Prishtinë, masi kam krye, jam hinë punë në studimet paralel, kështu me korespondenci, edhe shkollin e lartë administrative, edhe fakultetin juridik, mani edhe në fakultetin e shkenca organizative në Beograd, deri në vitin 1981, mani e ndërprejo për shkakt aty në ngjarje, ma nuk shkojsha në Beograd. Jeta është plot sfida si shumicë të shqiptarëve. Në shkollë kur kam fillu në moshën 10 vjeçare, se për herë të parë në vitin 1928 është hap shkolla në fshatin tonë. Deri atëherë kam ditë azbukën serbe. Ma kam mësua baba e me ka, nuk e di atë vetë prej ka, kam mësua ja, po në ushtri. Në ushtri kam mësua ta. Edhe e kam ditë edhe alfabetin me ledhua në arabisht. Dhe kam pas Argjën Hoxhë dhe më kam mësua. Mësusin e pare kam pas një emigrant nga Shqipëria e Tempa Jazeti, 2 vjetit e para. Si të më kujtohet, kur shkuam në shkollë, ka një fletore e ndanë të mësuesi me gërshon për gjysëm, ka një gomë për gjysëm. Dhe lapsin për gjysëm. Ka një laps për gjysëm, që ashtu. Atë gomë e atë laps e përdoshëm e ata që shkoqin para drekë, ose mas drekë. Në anër në tjetërë. Ja, dhe ta të farë vërf një, se së mund të meret me men, në për do këthina, do pa kur farë bonkër, pa drasë zezë, pa kushte, por me gjitha te punohej në shkollë, atëherë i përfshin të shkolla për moshës 7 vjeqare dhe në moshën 14 vjeqare. Kështu që kishë në zonsën 14 vjeqë, kish 7 vjeç, krejt heterogjene situata këtu përbani e struktura. Mirë po punohi. Ka pos vëllet, ka pos përkushtim. Mësu si nuk di qëfar, a i kishë qenë një oficer i ushtrisë mretit në Shqipërisë, nuk di qëfar shkollë ka pas, a i përpara që me pas një metodë pedagogjike këtu e tjera, veç ka qenë i rëbë
ve një disiplinë të amon ushtarokë. Aja jep rezultat. Kështu që e ka majtët disiplinë ështu. Po, ka qenë njaft autoritet në shatin tonë, e marrënin, saj ishte emigrant, në për Uda. Po. Edhe kështu ishte jo jeta. E gjonë, basa ne kur ka marrë në mas shkollës mesme, me filloren, 4 klasë kam kryer në fshatin tim. Po. Për e klasës 5, e derin 8-ën në Besi, kemi udhëtu 6 km në drejtime dhe 6 në drejtime tjetër, 12 km në ditë, ishim 2-13 në Zanës, të asaj gjenerate, edhe atëherë ishin dimnat e vështirë, borë, rruga nuk ishte ështëruar, ishte ështëruar vesh bashkër. Një rrugë, këmësori. E pastaj, mas shkollës mesme në shkollë normale, po ashtu kam udhëtuaj. Deri, pej shpistime deri në stacion trenit, në ora 3 e gjysë me nxese duhet fillonim, nisim e pe shpije, në 4 e gjysë e kishim trenin, viket një tren pe njëshit me 2-3 vagona, mushe plës e vishën punëtuar pe Serbije në për Kosovë, na mbetëshim shpeshe në shkallë trenit. Pej më rinte treni, në ora 4 e gjysë, njëse për atjetë në 5 mërintet, na prej 5 për stacionit treni, dherit e shkolla normale, bëshme edhe një ure ma tepër. Në grupë të jetë, një ure, një ure 15 minuta, qashtu, dheri në ora 6. A në ora 8 që hapi shkolla, më shpesh metrëshem për jashtë. Dikur e lutëm, dimnet nuk qëndrohi për jashme najtë, lutëm drejtorin e shkollë e ka qenë Kemal Deva, një burë dalur i Primitrovice, edhe e urnoj punëtor në hapin një klasë të ndezin zjarën që këta që po utoj me hi edhe me najtë ato e më përfu. Ato kanë qenë peripeti të vujtje tantalit që tuhet. Po kanë qenë karakteristike, përgjithsi për krejtë në zonë se që vinin nga fshatrat, ashtu kanë qenë se ka qenë rrugëtimi në pjesën matë madhe kam, të erin mramore e këto fshatrat tjera të rejtit Prishtines, një pjesë të tërë me autobus, një pjesë që shkanë mujtë në gjithë në banime. Unë edhe kur kam dalë në detyrë pasaj, zimësus, kam ullëtuë. Të të pas normales keni filluat punoni mësuës? Kam mësuës, kam punuë 6 vjetë. E gjysë, 6 vjetë e gjysë kam punuë si mësus, kam punuë në Barelev, në gjyzetorën e parë, manej kam punuë 2 vjetë në Sharban. Në Sharban kam punuë me 4 klasët, ishim 2 mësus, kolegun e morën ushtarë, të një deshë përfeshë. Unë e meta me të 4 klasët, kombinuëm ka 2 para, e 3-ta, e 2-ta, 4-ta, pas dreke, mas dreke, para dreke, edhe ato kisha një orë dhe tim pej pshatit tim dhiri atje dhe një orë më të kësujem. Manej, kam udhëtue një vjetë në shatin Kolisë që ka pas 2 orë e gjysë me udhëtue një drejtim, në për teren të shtirë. Po, asë një herë, një me të them, me sinceritet që kur orë të mësimit humë s'kam. Asë atje. Kam përpunua një 2 vjetë e sa në fshatin tim, e manej kam shkue ushtarë. Pas e ushtris, pas ta ju këni këtu i arsimit apo studimeve? Pas ushtris, jam ardhë e jam këtu hinë punë në gjukatën komunale të Prishtines, në administratën e gjukatës komunale, pas ta i pej gjukatës komunale, e shpallë një konkurs Gjukata Supreme edhe aty ishte në konkurs garantuhe i banesa. Unë e konkurova për aty edhe më ndihmoj kryetari Gjukatës Komunale ka qenë Habib Bashani, më ndihmoj e kryetari Gjukatës Supreme ishte Ermadan Raniqi. A i më ndihmoj dhe shko kalova aty
edhe aty kalova si përkthyes, se përkthyesi deri atëhershëm Recep Doçi, që është, thash, është dhe një shkencëtar, kështu që e njihet, a shkoi ushtar, unë e mora përkthimet aty, ma ne prej gjykatës supreme, kam kaluar në fakultetin ekonomik. Mësimëdhënës këne qenë? Jo, kam qenë shef i administratën fakultetin ekonomik edhe sekretari institutit ekonomik, aty kam punua 10 vjetë, pej aty pastaj kam qenë një në qendra për krajinore për produktivitet dhe inovacioni, një afër 3 vjetë, prej aty të kam shku në Bankë Popullore të Kosovët, këshilltari lartë e Bankët Popullore. Prej Bankët Popullore kam shku e gjykatës punës bashkuar të Kosovët, që ka qenë për drejtat e punëtorëve, të nërmarrjeve, këto. Nga poste i gjyqtarit, ka shkarku kuveni i Serbisë me 27 shtator 1990. Ku hynë masat e dhënshme? Jo, ata gjyqtarët e prokurorët i shkarkon të jetë papërshtatshëm politikisht për regjimin e Serbisë. Edhe atë ditë i ka shkarkuar 83 gjyqtarë e prokurorët gjitha instancave të Kosovës. Ato i kam këtu në këtë libër. Po, dijen ato. Edhe masanej kam shkuar në sekretar i Bashkimit Sindikatave të Pavarur të Kosovës, me qëllim që të ndihmoj punëtorëve në mbrojtjen e drejtave të tyre, ashtu sa lejoj që mundësit, të paktën me letra bile, me ju bo ankesa, me ju bo padine për gjykata, dhe me ju zuar që mos e lëshoni punën vetë, pse ja kanë marrë, ja kanë shkarkuar drejtorin, ju drejtorin nuk e keni zgjedhë vetë, ja ka qenë komiteti ose dikush tjetër, ju punën mos e lëshoni. Mi po ishte një farë euforie dhe lëshëshin punën, masovikisht, kur kam shku në sekretar i sindikatave, kam dërprejet atë proces të lëshumjes punës, i kam thonë gjithve, asë një mësë me dalë pa të adhonë vendimin me shkrim. Kur të bjenë vendimin me shkrim? Atërë është tjetërës. Atërë e zhvillon procedurën, nuk kemi besim që do të realizojmë, ama të pakën në gjinën gjurëm që nuk e kanë shukë se përhapë i propaganda se përshuën vetë punën. Në dinën gjinën me shkrim se nuk e kemi lëshu vetë. Pe aty pasa një mandat në sekretar i shëqatës juristëve të Kosovës, që ashtu me profesor Bardull Qaushin, me profesorën e Sat Stavilesin, këtë e coria punës për gati 50 vjetë, një 25 vjetë aktive, ka qenë kështu që është një përvoj herë mirë, herë hildur, herë zorshme, herë... Një përvoj e gjithanshme, një përvoj që ka hapë diapazon pastaj edhe për probleme ndryshme, jo të në problemet e caktuara për cilat keni kryer studimet, por edhe problemet tjera. Po, në pun të ndryshme, edhe jeta të imponon problemet ndryshme, edhe duhet të më gjithë mënyrën se si me notuje ato, e me dalë në bregë, më shëkëtu, sa ma pa që barë dhe sa ma i palakun, si thuhet. Gjitha ato e në përvoj me në vërtet, kur ato sigurisht i kërkojnë sakrifica, kërkojnë angazhim, kërkojnë sakrifica edhe në aspektin me familjen, me mirë, po unë kom pasë faktën në aspektin e martesës dhe familjës, kom pasë faktën e mirë, që nuk kom pasë probleme, kom pasë jetë stabile, harmonikë, mirë kuptim që unë shpesher duhet me punuaj edhe natën, dherën gjysë natës me punuaj, mas gjysës natës me studimet, me korespet, pëdens, me lezue, me... Natërështë. Këto janë...
ka qenë një punë e gjithanshme, një punë titanike për pjesën më të madhe të intelektualëve, se kemi pas mungesë në gjitha segmentet, ka qenë dash të punohet në gjitha fushat në që të rrihet sa më shumë, të rrihet sa më shumë. Po. Ashtu, ashtu. Në fillim, për e mësuesit pritej gjithçka, ishte ideal edhe për fëmijët edhe për fshatarët e sen. Mani edhe në punë tjera pritej gjithmonë për një njëri që kanë konsideruar që merret vesh diçka nga fushat ndryshme, që duhet me uzuë, me ndihmue, me shkrime, me goje, si të ketë mundësi. Dhe për atë, ajo është edhe një satisfakcion pastaj edhe dhe që të shtynë për kur e shef që i ke ndihmu dikuj diçka edhe e ka pas sukses u këshilla jote dhe shkresa jote, është një knashtësi edhe ajo. Ka qenë një kohë idealistëve në kuptimin e fjallës në gjitha segmentet e luftës, e punës, e të aktivitetit. Po atëherë, në ka majtë ideali, zotë Ahmet. Ideali në ka majt edhe duke të edhe nuk e kemi ra përshmonë. Ju për ideal keni vujt burgje, sa vjetë keni vujt burgje. Po e ka qenë një punë shtes, pak ma te për se tjerve. Po, të ashtu. Po, gjithë Kosova ka qenë një burg, një mënyrë, gjithë kemi qenë burgose një mënyrë, po, do ka qenë... Ma specifike ka qenë, kjo tjetër ma specifike. Me tortura e me të nato. Po, falë këta këti aktiviteti, këta ti angazhimi, natërishë se kjo edhe u ka pasuruar me dije, u ka pasuruar me një huri, dhe pastaj ka ardhë koha kur ato dije, ato një huri, keni filluar të qitë një letër, keni filluar të shkruni, keni filluar të ekspozoni ato, kur keni filluar të merën me shkrime publicistike, apo shkrime tjera të natyres profesionit? Me shkrime, dhe them, sinqerisht kam fillu e sa kam qenë ushtarë. Kam fillu e një nga nostalgjia për venën. Ushtarë, ushtëria Jugoslavisë për shqiptarët ishte katastrofë, se shpesher nuk këtheshin gjallë hiqë, ose këtheshin invalidë. Dhe në ushtëri kam shërbyë najdoshinë Slovenisë 22 muaj e gjysë ka qenë atërë, pej 2 vjetë dhe zbritë një muaj e gjysë. E aty kam fillu edhe shkrimin e parë e kam pas një poezi kushtuar qytetit tim Prishtinës. Nëse ku marrën e me vete, nëse më dhe setoj atë, po e fashë nuk kam talent për poezi dhe hoqa dorë për saj, ndonë se disa poezi pastaj i kam përkëtyje prej Slovenishtes, se e mësova në gjumën Slovene, atje bukur mirë. Po se dy jetë gati. Edhe i kam përkëtyje dhe i botoja këto në zërin e Rinis, në Prishtinë, ose në Rilindë në faqen e fëmive. Masë jem këtë e për ushtërije, kam shkrua shumë letra në atë rubriken letrat e lezuzve ta. Ka qenë rubrike... Aje ka qenë një rubrike ku shpreshin mendimet njerëzit për temat të ndryshme. Unë e gjithmonë kam qenë i preokupum me do kur vresha diçka që është bon i padrejtësit ndikun. Kam reagu që është me shkrim në ato letrat e mija. Po edhe kur vresha një pun të mirë të dikuj e lavdoja publikisht në ato letrat e lezuazve. Edhe janë prit mirë. Kujtohet mu kur ishte vrasja e dy në zanzve në... Ladrovst Malisheves. Ka që në akmarja në rrasë. Edhe unë e shkrova një shkrim e shamsuës edhe vetë atërë. Atë njëri duhet përshkatur. Gjyqë nuk duhet ketë. Ka që një opinion shumë e kërqesim në rrkopë. Sot më të kujtua e skena është trishtimë. Me rastet të ndryshme.
Ishte një jakë morë e vrashtë, që e paspjegushme për edhe për atë kohë dhe për këtë kohë, në zënës të vetë i vetë pësosin të nëzënës. Në zënës të vetë, ata që e beson që fëmijë, i dënë si kur fëmijë të vetë pësosin, në zënës të duhet të dhe vetë. Ishte. Pasaj, keni vazhduar punën, keni përkëtyrë, cile ka qenë shtu kryesisht e pjese e përkëtimeve, ka qenë e lëmis profesionale, apo edhe përkëtimet e tjera? Edhe në gjypat, edhe në fakultet ekonomik, kam përkëtyrë shumë materiale që duheshen për organet në vetë qeverisë që tohen anej. Kështu që ajo më ka ndihmu të mësoj gjuhën serbokrate ma shumë, kam lexuar shumë edhe në gjuhën serbe, se kërështë kam lexuar edhe libra që kam lexuar edhe për studimet kërët në gjuhën serbe kërështë. Nuk kësha mane problem në punën e përkëthimeve. Tu morë me materialet ndryshme, lindu dheja që të hedhe dhe vetë diçka në letër edhe të votoj diçka. Nja dy vjetë shkollore në 79-81, si bashkëpunëtori jashtëm, kam legjëru në shkollën e lartë pedagogjike, një landë juridike është pronësia industriale. Ajo ati grupit BAT, që kanë pasë bazat e arsimimit teknikë, që ka qenë. Edhe aty përgatina dispensë prej asaj lamije, e botoje qendra për produktivitet dhe inovacioni, ajo e financoj, unë e javëdha studentëve natyrisht, për ato unës asë në centë së kom marë për ato, po ishte satisfakcion për mua që po ju afrojt studentëve literaturën. Mane, jam, ja kom njës me publikimet, jam marë në kështu në tubimet të ndryshme, kam përgatit raporte, informata, referatet nëryshme, dhe në atë kohën sa kam punuar në Qendrë për Produktivitet dhe Inovacione, kam shkruar në për revistat nëryshme të Jugoslavisë. Ose kam marrë pjesë me referatet në për tubime shkencore, në Sarajevë, në Rijekë, në Zagreb, në Beograd, edhe botoja ato shkrimi, pasaj në për ato revista. Në revistën produktivitete dhe inovacione që botoja e tërë këtu nga qendra inovacione, kam sigurisht një 15 punimet ndryshme që kam botuve në atë kohë. Nërsa librin e parë autorial e kam bo për masat e dhunshme, masat e përkoshme që e aplikon të regjimi Serbis në institucionet e Kosovës e në ndërmarit ekonomikët të Kosovës, në cilën me argumente, me numër, me datë, me shifra, me fakte, e kam përfshri ato masa për dy vjetë, 1991, 1991 edhe 1992 deri në tetorë. Që atëherë, nuk o marrë, gati askush nuk është marrë me atë problematikë. Atë liber e bëtoj sindikata e pavarur e Kosovë, BSPK, që quaj, u bëtuën 2000 egzemplar, muë një egzemplar me nëzim ka metë që shpesherë, kur ma kërkon dikush e fotokopjoj vetë dhe maj originalin aty. Ka rezimin në anglisht, një 10-12 faqe, që atëher vishin delegacionet ndryshme, si të mas vishin edhe tenan në BSPK, vishin edhe për institucionet tjera, si të mas të LDK ashkojshin shumë, edhe e mi agoni ndjeri njërë me telefon, sret me telefon të 300 copa, që nëj sët, këtu e se për në duon, kur për vinë delegacione me e dhonë atyne për hirtë
rëzimisht nga qenë anglisht, dhe ka qenë i kuptuosëm për ta. Edhe une me ata visha i knashër me thanë drejten, nëse une sa kom punue, 4 vjetë aty një mandat sekretari i BSPK-s, kur 1 cent marë nuk e kom si pagesë. As për atë liber, kush as një cent s'ma ka paguë, mirë po nuk... A i ka krye efektin e vetë, dhe qëllimi ka qenë të efektin, nuk ka qenë të përfitimi, zonë normal. Ajo është një pasur një, e masa ne, to mas luftet, Dhe dhe para luftë keni pos dëshkrime, në vigjiljet luftës keni pos dëshkrime, do votime që keni votuar edhe në Jugoslavi. Kam pas në shkrime, shkrime po. Në për gazeta, dhe e kom demaskue politike në një zori që i bënd të pushteti. Po, si jo. Për jashtimet e punëtorëve për i punë. Në njërë krejtësisht paligjshme, krejtësisht kundërshtim me ligjet e veta dhe me ligjet federative, që ishën e lemo me ligjet e Kosovës. Ma ne ishën diskriminimi që u bëj, jo vetëm punëtore, po edhe fëmit, që i përjashtëshin punëtore për punë, po edhe pa i përjashtua heqë, për shkak se nuk punojnë në shkollat me programet, Sërbis i përjashtonin thmi për shtesa e menore. 274.000 fmi të Kosovës janë përjashtua për shtesa e menore për qatë shkak se nuk për djekën shkollën në kur se mas sistemi Sërbis. Ato ishen diskriminim i veçantë për cilin pak kush dhe i Kosovës. Jam nështë ajfari, ose i vetëmi që atë ishkretarin e Jugoslavis, atë Liliqin që ka qenë një farë manekeni, një figurë e vendosën pe pushtetit. Një pion e regjimit. Se pion e tyre, aj në një tubim në borë, se kur... Ishte gjithmonë kërkuaj Kosova Republikë, Kosova Republikë, të të kanë shqiptarët e kanë Republikën, vëllë të dollin për të bjeshve në emunat. Atje e kanë vetën, po. Dhe une e shkrova një padi kundër tina, një padi private, e qova gjukatës pare komunalit Beligratis, se ajo gjukata pare ka pas kompetencen për organet federative, se aty kanë qenë disa gjukata, ajo... Ajo ka qenë, edhe, po thëmë, nëse po elaboraj ato, i thëmë që në tri vepra penale ka bo me këte, me këtë fjallë që ka thonë, një, është që po e ka shtetsu, e ka frigua popullin, që po donë me përzonë popullin, për venet vetë, thëmë, për njërë ironike, për këte, mas pari gjukata dhe ta konstatoj, a është këj normal që i fletë kështu, në që ose konstaton se është normal, dhe ta denoj si pas ligjet. Dhe natyrisht unë e kom prit, në gjdo moment kom prit, i do të më thrasin ato të organet, punëve të mrenshëm, e thonë, kush jeti që po pa ditë kryetarin e Jugoslavisë, sen, mirë po, Njeri ushtu me të rje dhe nuk i qetë bashkëpër në faqe, apo tutet, aspo tutet, nuk ndodhi. Jo pse ata këshën e Rahmet ndaj meje, po pse ata se kanë bëha sa kush është Liliqi për mduket. Dhe s'ka ndosh me sigurit jopin rënsia, soj që të mëse zgjerojë, mëse tohet shka. Sigurit për fatën e Landës, s'kam qa diskutoj se ata s'u kanë thirë kur, atje që sigurisht që kanë ha procedurë. Keni pos disa shkrime kritike për mëne në shtypin Jugoslavë të kohës, në shtypin Sërbë. Kuj keni botuar ato? Keni botuar në revistat Sërbë apo në gjuhën Sërbë, kuptohat? Unë kam... Mëse 600 shkrimet ndryshme,
në formë komentesh edhe në formë shënime komente ndryshme që kanë botuar kryesisht jo kryesisht por shumicën në Bienalet e dyshën e Beogradit. Po mas vite 90 ata kishin një pa program pa liberal. Ata lëndoheshin atëherë se lexoj është po, portali që lexohet po, më shumë te është vërtet. Edhe ju them reagimet që bëheshin, komente që bëheshin ata lexuesit aty në ishin sikur ata që din me fymje me fymje nacionale, familjare, individuale, gjithfarësh, mor po ajo mu më gëzonte me të drejtën se paisha që i kanë lexuar edhe i kanë ngacmuar. Po ashtu ka qenë edhe efekti këta sot. Efekti tyne. Ato i kam botuar në dy libra në gjuhën sporin serbisht, se ato janë botuar atje në gjuhën serbe. Po. Në original dhe më. Deri këtu gjuhën serbisht e pak e njohin të rritë, e më shdasht e kam përkësuje për, edhe për këta tanë. Botimin e parë që ka pas 560 komente, kur kam quë librat në bibliotekë, e ka lexuar një profesor lak e fakultetit në bujqësis në Tiran, një Hulusi Hako. Po, është Hulusi. Edhe e kishë shkruar një vështrim e botue në dy faqet gazetet Republika për atë liber. A i kipa lexuar detalisht edhe i ka analizuar krejt. Une, kure pash atë, po i thras ata të redaksis të e tham a mund të veni në kontakt me këtë se ka, pas ka shkruar një vështrim për një libër tim, po duhet ta falenderoj me shkrim. Ata më përgjigjen shpejt, thot, ky nuk ka email adres, thot, i shkruan do shkrimi, i bjen të na i daktilografum, i pin një kafe, thot, edhe qka të kesh, që në përmes nesh. Unë e shkrova një letër, e falenderova, lash kontaktin, masa ne ju më takua në mali robit me te. Atë, aje ma ne më dhiti të vazhdoj me ato shkrimet aty në komente, aty në shkrimeve, edhe në botimin e dytë, ja kom shtu edhe një 100 sa komente tjera që botuan, edhe kom shti atë vështrimin ati profesor Hakos aty, pa përkëtujmë ish, me qëllim, pa përkëtujmë edhe me të firme në Republikës. Tash, se le të shtin, ata le të përkëthejnë se ata i nëzitë, të të sigurisht. Edhe, ishte, ajo ishte një nëzitë, një satisfakcion për mua që një njeri i kalibrit tina kështë do një vlerëse mash mirë, ajo më shtinë një masanej me vazhduhet. Ato dyja janë në gjuhën sërbe, edhe natyrisht dyja janë përkëthejnë në gjuhën shqipe për lexuesit tanë. Nuk di, ka pas edhe intelektual tjerë që e marrë në atë kohë që kanë botu e në për gazetën ndryshme në Jugoslavi, po ka qenë rallë kjo. I nështë edhe për shkak se kanë njoft në gjumën si duhet, ose për arsye tjere, se ka qenë shumë rëndësi për opinion në Jugoslavë, një shqiptarë, që shkruen sërbisht, bukur se kur ata vetë, his ma likësht, edhe tjetë kritik nda i regjimit, se për ato shkrimet në favor të regjimit do të ishin botu vetë në rrëdhën e parë. U kërë kanë qenë kritike, ka qenë edhe për redaktorët edhe për benë dhe të dyshin, ka pas, me gjitha ata patën fillu, gjoja një liberalizim kështu, edhe ishte në krasim me politikë, në krasim me ato gazeta tjera, ishte një pasyë, një portal kej ndryshe. Nuk di cili, këtu anë bani manë me siguria, po për e autorëve tjerë shqiptarë në atë kohë që kanë botu e në për revista që vështë, që se ka botu një ko ka botu, për dhe në kryesisht në fillim Sloveni, në Zagreb, në Bosne, e në Serbi nuk i kanë botu shkrimet e ti. Ishte një farë, na jemi pak popull, pak jo për shumë euforik, edhe nuk duhem na me ta me pas punë. Pas punë, s'du mas me i njërojmë. Na duhet, që thot populli me shtagën e vetë, kur i bjen edhe ma fort. Po, natyrisht. Unë
në komentet e mija, në shkrimet e mija, e kam kritikua për Miloševićit. Për herë parë, unë në 92-shën, këmë thanë, jo, 92-shën, po në 2000-shën, Miloševićit dhe të shkojnë të përgjigjet në Hagë për krime që ka bojë për gjenocidin në Kosovë. Në të shkrimet tjera, në komentet që i kam botua në BNA të dyshën, po juve në BNA të dyshën edhe në gazeta tjera, në Danase, në Kurire, në Blitë, në këto, e kam kritikua. Pej Kushtunicës, mas te për me natë kohë që ishte kryetar. Po, që kryetar, mas aty në demonstrata. Edhe ta diqin, edhe këtë Jeremiqin, sa ishte ministrë i punëve të jashme, edhe ma ne u bo kryesu si asamblet për gjithë me kome dhe dashkuar atje. Edhe gjithmonë një këmë gjithë aty, kam hullumtua, një këmë gjithë ato defektet në punën e tyne, edhe ato ja kom potencuë në gjithmonë, edhe njërë mjaftë ironike janë në gjitha ato shkrime. Unë besoj të është libri parë në Kosovë, po se po. Nuk besoj që ka tjetër. I asaj natyre, edhe i atyne për masave të kritikës, të gjithë shkajës të politikës sërbe. A me ndoni se edhe kanë botuar dhe me qëllim që thomë se jemi liberal, se pranojmë edhe zërin tjetër, pranojmë edhe mendimi tjetër, apo edhe redaksia ka pos interes se ka qenë një pasqyrë tjetër të shohin që ka pëtojnë vetë shqiptarën në Kosovë? Këto dy këto shkaqe, dy këto elemente egzistojnë, edhe po ndoshta edhe qash sa janë botuar, edhe janë cenzuruë, nuk janë botuë. Po, ka dhe tjera natyre që janë cenzuruë. Ka plët që nuk janë botuë, sidomos ato që ishin matë ashpra, sidomos ato që ishin kunder kigjëshës, ose kunder ushtërisë Serbisë. Ato i cenzuronin edhe nuk i lëshonin. Këto kjera të lëshonin, se e matë shën pulsin edhe të opinionit, që është po reagon me kështëve me 400-500, 600 komentet ndryshme që reagonin. Kjo është ndonjë që edhe për krahët e ato, ndonjë që ishte i krahët tjetër i opozica dhe qka. Edhe ma... Po ata ishen shumë të rallë. Të rallë, mi e ishtë kanë qenë gjithë mund të rallë dhe të rallë. Edhe sot janë, unë isha disa gazetarë, Sërbë, Bosne, edhe në Beograd, një Tomislav Marković, një 3-4 tjerë, që ditërisht, që ditës që shka mund, kësh kemë botohë në Serbi. Ashtë kritikën, ashtë drejtë për drejtë, që sënë e mërë me mendje ju. Dhe unë është preshtë që ditë me shkrimet e tyne, me guzimin e tyre. Guzimin të i veçantë është, guzimin veçantë. Po, nuk është, popullin nuk e ka fajin e kretë, e ka regjimin, e ka politika, ka... Se ka njerës mirë për ty në, ka njerës real, ka njerës kuptojnë realitetin, ka njerës dorën me jetuën fëqinësit mirë në shqiptarët. Mas letë e kanë, po ata jenë të rallë. Të rallën, që ditërisht të rallë mirë, po shumë dhe shpër drejtë. Të rallë edhe nuk kanë, kur gjanë dorë ata nuk kanë. Në kundra që kanë urejtje, kanë kërsnime, janë i ekspozohen në rejti shumë tasë për shtu edhe të bashkëpunëtorve të vete edhe të opinionin të Serbisë. Dhe keni filluar me botime, botime ashtu, e botën një libër në parë, 2-3 ngopët kurma, dheri sa të fillon tjetëri, ne i metet të vazhdojnë tjetëri, keni vazhduar pasaj pas luftës me botime, publikime. Ashtë një kontinuitet i punës, tash, thonë, apetiti vjen duke në granë. Të punuë njërë kur botohet një libër, njërë një knashti si kur mija, kur i linë prindetë. Ashtu, ju keni botuar vetë shumë, dini atë punë ma mirë. Edhe ajo manet të ashton vullnetin për punë, të ashton elanin për punë. Kam vazhduhe, kam botuhe
unë merëm shumë me organizimin e shokëve të gjeneratës ti me shkollet normale. Në për të bimet, në për vjetorë ndryshme, me di që keni... Në gjdo për vjetë, gjdo vjetë, në majmë takimin vjetorë, qëtunën e funit majtë. Mirë po, gjatë vitit takohemi edhe shper, edhe për, 3, për 7 marsin, ditën e mësusit, takohemi për 28 nëndorin, për 28 nëndorin për ditën e flamurit, edhe në grupet bugla ma shumë, edhe është nështë rasti vetëm që mas 56-7 vjetë që i me nda për bënka e shkollet, kam organizuar një ekskurzion me shok të gjeneratet, kemi shkuar në Shqipëri, një javë ditë, kemi nejtë, kemi shëtit në përqytet e ndryshme, jemi shku, kemi vizituar shkollet normale të Elbasanit, që ta shruar shkolla pedagogjike, po pedagogjike, Luiz Gurakuqi, edhe një fotografi e jona, që kemi bon shkollë të shkollës me drejtoreshën Valera, Dhurata Valera, ka hi në atë muzeu në shkollës, në fotografit e muzeu të shkollës normale atje. E, ajo më ka bon pas anej, ne kom butu një monografi për gjeneratën time, si bashkautor me një shok tjetër një me Meçonakun. Votimet këtu të autoriale vështë mijat, po. Është ajo prënsia industriale, është ajo dispensa për shkollë pedagogjike, kjo masat e përkoshme, është kjo kryimi dhe rënimi i gjyqësorit Kosovës. Kosovë, që është, kjo është një historie veçante votimi këti libri. Unë e nisa me bëtu vetëm si monografi, dhe ishat monografi të asaj gjukatet ku kom punu unë një mandat, gjukatet punë është bashkuar. Mirë për të hi në punë, po pëse nuk i hikë saj punë e që të nësi, që të nësi për sistemin që e rënoj Jugoslavia, Jugoslavia, atëherë. Po e rënuan edhe këta ndërkomtarët që erdhen praktikisht, se nuk bon gjo, ata i organizonin do këshillime, do të rrje, do workshope, do teknike, diçka, por nuk bon diçka një mend tjetër, një mend për funksionimin e gjykatave në mënyrë të drejtë. Edhe e përgatita materialin kërkova nga Ministria e Drejtësisë, ta botoj, une nuk po kërkoj honorar, kërkoj 100 egzemplar më me dhanë muje, që mja shpërnda shokve, ju me tjerat për një qka të doni. Ata më premtuun, po nuk e majten premtimin. Kërkova ka qenë pran OSBS, një farsqendre juridike, edhe ata më premtuun edhe se majten. Kërkova në UNDP, edhe ata më shtin me përkëthuje rezimin, se e ka rezimin anglisht e pa ta bo rezimin, por shka ta të hujt. Po ata të indipis, sa në bënë edhe sërbisht, se në abotimit edhe me sërbisht duhet rezimin. Edhe përkëthuje edhe në sërbisht, edhe ata nuk e... Nuk e botu me sërbisht. Nuk e muarën financimin. Shëqata juristëve e muarën përsi për ta na du ta financojnë, edhe të veç punoj, unë e punoj, shtina në shtyp, nuk organizuar, nuk më lodhen ata, nuk këshën fonde, po doqën me mlejt prej biznesime. Edhe, kur erdë koha e mora për shtypit, për e tham atina në shtyp shrojt, ati pranarit, librin, kanë thonë që do të da financuar shoqata juristëve. Mrena dy jave në qofë se ata nuk bjen paret, tash une të bje paret, tash ami mu 100 copa që ndoj shokve, tjera të maj. A i sa jo, me të bje gjitha librat, edhe të presa edhe 6 muaj në pas nevoj. Edhe u e bëtova këto 1000 ekzemplare, për shkak se mendojsha për ma shumë ish për nda,
nuk e financuan ata, më dash me financuan vetë, një që pare të ditë dhe me marë librat. Këtu është një historik i shumë i gjonë i rënimit gjyësorit, i krijimit në atë kohë. Ma në hejtë në rënimit, me emna, mbi emna, jënë 1.400 emna të njështë dhe zedhën, shkarkuëm, temnuëm, reamnuëm, njështë që kanë punuën ato. Ashtë një histori e tonë, ashtë një njërje jashtëzakonshme, pak dinë opinioni për të. Se unë kam ledhë, kom pas shënime që kam ledhë kohët e gjatë aty, edhe ta formoj një komision për 10 vetëve, nuk mund të gjenë që të mojë, që të shënime. Pastaj, këto veprat tjera i keni shkruar ndërkohë, përgjithsi kështu me që jemi të veprat, cila është, si pas mendimi tuaj, tematika dominuese, dominante e këtyne vepra, përveç vepra profesionale që kuptohet ato e në aspektit ngus, por publicistika në ratë parë, pra te kam. Unë, profesionalisht jam për drejtësi. Po, jurista ma. Pra ndaj e kam edhe profesion, po edhe vokacion drejtësin. Pa drejtësi jam... Edhe përkushtime punë. Mbrenë. Po. Se kur në ryshko që e mbrenë, hekërën. Pra ndaj nga të gjitha janë për... Mbrojtën e drejtës, mbrojtën e vërtetës. Edhe të punëtorve, edhe të qytetarve, edhe të mbrojtja kombëtare, të drejtave, mbrojtja të fëmijëve, të gjitha. Kështu që ajo dominon mbrojtja të drejtave. Ka sekbresh, ka edhe të temat tjera, pasaj që po ajo... Dominante, po. Unë kërë kam ditë emnim, Adil, e kishtë dhe me thonë në gjuhë në arabi i drejtë. I drejtë është, Adil është i drejtë. Unë e kom vokacion ato dhe i përmohem. Ashtë një koincidencë interesantë, ashtu është emni Adil është i drejtë. Ashtu është arabisht, po. Dhe me vepre e kini të reguar këte, me shumë vepre, me shumë botimi, me trajtimin e sa problematike, së kini të reguar se e qmoni, e doni dhe jeni i përkushtuar për drejtsin, që është një satisfakcioni madhë moral për një intelektual. Pastaj, nëse e marim edhe këtë segmentin tjetër, ju keni botuar edhe botoni edhe shkrimet dhe kritik letraru. Në vetë jem profesori gjumës, po ato shkrimet tuje rrëth me romaneve, rrëth veprëve ndryshme janë ta mund nivellit nga i herë dhe kalon bi nivelin e aty e diso kritikve që sot kritikojnë. Dhe thot edhe shpreje një dimensionit gjërë të tretimit problemeve, të regon që lexoni shumë, të regon që edhe në këtë segment e keni një pikpamje, një qasje originale, por jashtë zakonisht shkencore. Që e keni rritur edhe këte segment? Edhe kjo është pjesë e aktivitet tuaj publicistik? Është... Falemderit për vlerësimet tuaja, edhe mua jam gëzën e më knash, ku për një njëri që është kompetent që e vlerëson ato unë. Naturisht jam jurist me profesion, nuk jam gjuhëtar, po përpiqem edhe në gjuhë me qenë i kujdeshëm në ndreshkrim. Ma i kujdeshëm se një profesor i gjuhës shumë. Kam pasion leximin e librave, edhe kur lexoj, edhe kur më pëlqen, në liber kam qef të reklamoj që të lezojnë edhe të tjertë, ata që nuk kanë pas rase me po, ose me nije për atë liber. Edhe ajo më shtynë muë me shkruhe. Kur lezoj, une gjithmonë një letër të barë dhe majnë liber, mrena, tu e lezoj, ata që me vlenë për shpërgjët veçan, një motiv, një diska e shënoj, ose një fjallin e shënoj faqen, ku është. Pa, ta manë punë metodologikë është, e metode shënqyshme. Në fundë, kur e ledzoj, e boj një përmledet, një vështrim, ashtë qysh ma mërmenja muë, tu e ilustruhe me qofë me citate prej librit, me vetë përmbajtjen, me vetë konceptin e autorit. Në këtë libër e funet e kam pje fjalla një vështrim për një
përmledhe me poezit profesorit Recep Hoxha, që ndesh para dy javë, tri javë, dhe ka shkue në Zelandën e Re, kur ka qenë refugjat atje. Dhe kur e lexon atë, njëri pak me qenë sentimental, nuk mund është më të ruhë për emocioneve. Ashtë një prijetive dhe qa. Si më së të... Së mund të jeshtë indiferent për dënë ta... Më së të publikosh i të lezojnë edhe të tjere. Atje. Kështu që vështrime që kam shkruaj, që e keni botuaj ju në... Por faqë në radio që në shkrimet në dërmat lezuar e keni lezuar në radio. Për janë që muë një për një satisfakcion me punuë, me ledzuë, sa ma shumë me ledzuë, dhe po dhe me shkruë për to. E saja që loj, unë nuk jam smerën me kritikë letrare, nuk merën, po... Ledzuësja e që le gjykon masë miri. Ledzuësja është e që gjykon masë miri. Redaktorët, ata që i botojnë, ata që kanë obligim të lezojnë, ata... e qmojnë këtë punë. Unë e kam qmuar punën prej e vështrimit parë kër e këni dërguar, nësaj e gjumës të përdorën, koncizitetit, fjalive, e ku morë me menë që pa, vërsi që së kom njohë për para, mund të kem dëgjuar, po së kom njohë, mirë po, këni qenë dhe vazhdo një tjeni njëni prej bashkëpunëtorëve ma të së shua shtu në shumë të dimensione. Shkrimet e ju e lezohet në radio ma te përndoshta se një pjesë e madhe e shkrimeve tjera përveç autorëve, përveç atyre bashkëpunëtorëve të rregullt që janë. Po, me që jeni jurist, me që keni përvojë gjatë jetësore në lëmit ndryshme, sidomos edhe në trajtimin e profesional të judikaturës, por edhe, si kur e thatë nga emri, që jeni dashamirë si në vërtetë, që luftoni dhe luftari si vërtetë, në vërtetë ju dashamirë, por luftarë. E do të kisha dashur opinionin tuaj lidhur me gjykatën speciale. Unë e kam quajtur dhe e quaj gjykatë speciale kundër UÇK-së, se realisht e ka një segment kundër UÇK-së. Cili është mendimi juaj i përgjithshëm, vlerësimi juaj rreth kësaj gjykate? Nuk e kishim para parë tjetë pjesë e bisedës që porodhi si një... diçka që është me rëndësi për opinionin. Kur është nisë, kjo punë për gjykatën speciale, raportin e Dik Martit unë e kam shkru për ato, për gnjeshtrat që... Po, a këtë raporti gnjeshtrat, me gnjeshtrat e organeve të Serbis, edhe që kjo do tjetë një keqe për Kosovën. Sa do që ata përpiqen të thonë që kjo nuk është kundër UÇK-së, kundër luftës, se në vetë fakte që njerëzit i tretë... Atyre komandantët, ata kryesorë për luftës. Atyre që janë të akuzuëm personat të udhëheqës të UÇK-së, komandante luftëtare, se në ajo është përshifët ku është intenca e tyre. Është fatkesi që njerëzit tonë nuk kanë qenë vigilent me kohë, kur se përshkak se ata eshtin në kornizën, në kulmin e Kosovës, ato të kuvenet Kosovës, me lishë Kosovës, si gjukate Kosovës. Ajo s'ka ku të dojnë me Kosovës. Ashtë në gjyshtarët, asë prokurorët, asë kundër Kosovës. Dhe lejuën atëherë, miratuën ligjën kanë mujtë me zhagit, me kundërshtuën. Me kundërshtuën, ratë po? Shantazhoheshin njerëzit. Njerëzit kanë do një vesë ndika, shantazhoheshin me ta edhe pranuën me shti këta, po nuk pranuën të pakten me shti bilet, gjitha krimet. Jo, një nacionale, nuk ka gjukat një nacionale, nuk ka kërkunë. Asë gjukata në Nënbergut nuk ka qenë në nacionale. Ka gjukata që ose e merë një loj krimesh, një periud sa këtu me duhet të gjithë. Por gjithë ata që kanë kryer krime, që ka pretendua që kanë kryer krime. Unë e kam ndruen se kjo nuk është formua për mësë me gjukua kërkanë. Asërështë. Edhe
dikush gjykon ndërkombëtare, të të drejta pa të drejtë. Po tjetër që do të gjykohet. Njërisht. S'mund dështoje, në asnjë mënyrë se jo vetëm dështoj. Ajo, e tash, Serbia është në përpjekët, në tonë kohën, të mledhë me ato sajesat e me gnjeshët e me gjytë vërtetat veta, me ushqyë atë me materialet rajshme, që ata i quenë prove, argumente, se? Dhe gjykata duhet ato, në gjitha ti hulumtoj, ti trajtoj, a do tjetë në gjendja jo, Po sigurisht, me do shopin për Shqeqeri, une ja kom dronë kësa gjykate se dikush do ta pësoj, edhe pastaj këta tonë kohën do ta reklamojnë, do ta protensojnë këtë propaganda serbe se ja, edhe gjykata speciale ka konstatua këte dhe Po delë, si kur na me qenë ma agresor, se ata që ishin agresor këtu. Ajo është... Një prej atyre elementeve që u thanë fillim, e thanë vërtet politika, se gjykata speciale, nëse ne nuk e kryojmë gjykatën speciale, do të kryojë Komitet e Bashkuara. Sa mendoni ju se mund këtë qëndruar, sa ka pas vërtet në drejtim? Unë nuk besoj që kishë me kaluën Komitet e Bashkuara, për shkak se aty... Ka drejtën e vetës, këto antarët e 5 antarët e përhershme ato, nuk ishë lejue asë Amerika, asë Anglia që të formuën gjykatë. Ta kanë drejtën e vetës si kur Kina dhe Rusia, naturisht. Kjo ka qenë veç një balon me lëshue në eter edhe me friguë dikon që ashtu, une nuk e besoj që do të formuën të përshak se ajo ka... Pa kishtë gjykatë në të këptarët hoge, se kishtë formu vetë, ajo nërmonë. Ende ka... Ende funksionon, ajo. Ende funksionon gjykatë e hoge, me një emërtim tjetër që jë ka dhonë, ajo ende funksionon, kështë që nuk ka pas shansë të formuat diçka speciale vetëm për Kosovën. Edhe po të shformuat vetë, po se besoj, Edhe për të shformuë, aty ka pas njerë që këshën me tonë, e jo vetëm për shqiptarë, jo vetëm për UÇK-së, po për krejtë. Jo vetëm për UÇK-së, po për të gjitha krime që jënë kryjë në Kosovë, gjatë asaj lufte. Edhe atëherë, ndryshet do të funksionate. Ashtu në segment tjetër më intereson, prej kohës kër është instaluar unë miku këtu, pas taj e Oleksi, Gjitha gjykatat në Kosovë, në Macedoni, në Serbi, në pjesën lindurët Kosovës, ma denira si veçanë të ësë, në Shqipëri, Shqiptarë jënë dënuar për pjesëmore në luftën në UÇK-s, për krime luftët, thua, kryesisht, dhe jënë dënuar dhe komandante e zonave, më tonë, jënë dënuar me qindra, kretë pa kush fletë për to. 5 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë, kje rrasin që i dënu me 20 vjetë burgë, edhe do thotë nuk gjyqin në Kosovë, kur gjyqet e Oleksit janë gjyqet Komunitetit Bashkuar. Unikun, vërtet, e Oleksit është gjyqi Evropës. Dhe gjykatat tjera, gjykatat e apelit, gjykatat tjera në Kosovë, në Maqedonia dhe në Serbi, janë dënu me qindra vetë. Dhe krahas ty në dënimeve që janë dënu shumë me shumë ma te për këtu në Kosovë, Shqiptarë, se sa që ka dënu Serbia Sërbë, për tri luftrat, në Kroaci, në Bosje, edhe në Kosovë, Serbia është komode në drejtim, bashkëpunda me gjykatën e Haga, si qënë vetëm ata që donë vetë. Jo të gjithë që i kërkon Haga, po ata që donë, ose disoj dënon vetë. Pse është lejuar kështu, është fajt e politike, është fajt e vetë në shqiptarë që se rrimë gati punëve, këtu e ndënuar qindra vetë për këto, për të quajtur a krime lufte. Politikën në Kosovë e vëllëheqin njerëzit që të papërvoj, pa dije, në këto segmente, asë nuk konsultoj njerëz që njohën, kujtojnë që gjitha senet i din vetë, dhe gjitha të neve për në hakmirën. Dhe rësa në Serbi, gjitha ta kriminell që ka gjykua dhe gjykata nërkomtare, ata i shpallin heroj, i zgjedhin deputet, zjedhe në për funksionet ndryshme kërëtore partije, të na
edhe për këto që gjykohen në mënyrë krejt pa drejt, nuk ngritet zëri I në diplomacinë, në qarqet ndërkombëtare, po as mrena këtu, pak se flitet, nuk është ajo që shkruan në portale në diçka, po duhet ato teme me majtë për herë, duhet me majtë në kryet agendës të informatave, të raporteve me Serbinë, me ndërkombëtarët. Gjykatat që to që ishën edhe unë mikut, edhe u lekës, nuk e bon asë lavrën e minit, nuk e bon. Kur gjatë mund, kur ledzoj tash se ato duket kanë mbledh shumë, ma shumë fjallë e argumente në basë sajesave të Serbisë kundër këtyne që po e akuzan tash që po e merë gjykatat speciale edhe tash me ato raportet pej unë mikut, ato po ju shërbejnë edhe këtyne tash. Sos për shëmull, nëse e lishme, po themin, me thoi zë e lishme, lishme së shtore, po e gjitha këto akuza që i ka sajuar Serbia, mesin atyre 163 që i quenet të personalitete, jenë akuza që i ka kriju Ministria Drejtësis të kohës Miloševićit, më thonë vitit 1999-2000, sa ishte regjimi Miloševićit, sa ishte regjimi në kryet shtetit. Ato akuza ja ka në fru Hagës, gjitha ato, që janë krejtësish pjesa ma e madhen edhe falsifikim më mrena për mrenda atyre, së një njohë pjesën më të madhen në atë mes që më dhe vetë, dhe nuk ka të boj absolutisht kur gjëme ato që shkru në aty, krejtësish shkru për person tjetër. Më thonën plot gabime, janë plot trillime, edhe gjukata ndërkomtare, gjukata speciale, atë materiale ka materialin bazë. Gjithë të 70 vetë që nëftua dhe risot, gjithë emrat e tyne janë Ministrisë Sërbisë të kohës regjimit Miloševićit. Nuk është bërë asë një lare, nuk është bërë asë një krejtë si shqenë njëtë persona. Ashtu është, nuk më bërë seleksionim, ndonë se atë e natorë regulore të unë mikut që ishën të gjitha aktet. Kohës regjimit, po. Mas të marset 89-tës. Janë pavlefshme aktet Serbisë. Po, që është suprimuar autonomia. Si ku ti mërtash, gjykata Hagës e ka dënuar kreun e shtetit Jugoslavisë dhe Serbisë, të fillu për kryetarit që nuk më rriti me gjykoj zoti. Jërë dhe dy dënime trona, një dënime me vdekë, një dënime për jetëshëm. Dënime të më trona edhe është kvalifikimi ma i ronë atje i gjykatën, në gjykimin e gjykatën ndërkombëtare, dhe të nërmarje e përbashkët kriminale. Po, ashtu vlerësimi, cilësimi. Ajo është një kualifikim që shtetin praktikisht po është qudi, se nuk e dënoj as parti politiket të Serbis, as shtetin e Serbis. Bashka kjo që nuk u thirë as një prekishës ortodokse që ka një pjesë të madhe të fajet... Gati pjesën kryesore të frëmzimit dhe të fajet e ka kishë. Edhe, kështu që ato akte të asaj kohë, të asaj gjendje të luftë, të atyne njerëzve që kanë qenë vetë kriminel, edhe shërbimet e tyne kanë qenë kualifikume si kriminale, sot mi marë ato aktet e tyne me marë si valide për me zhvillua një proces gjyqësor, është një nonsens. Është një padrejsi e madhe, një padrejsi e hapur e desh për drejt. Mirë po, njerëzit tanë nuk i kanë shfrytzua këto argumente që i kanë pasë, edhe me reagua me ko, se duhet, ato kanë marë rrugën e vetë, pastaj kur shkon gjukata ishtë... Po, e ka lëndën për para edhe e ka detyrë me egzekutuat. Me që merën e kryesisht edhe me problemet ditore, me problemet politike, me problemet e ndryshmet sektuara, të në Kosovë prej vitin në vit kemi pas gjithni probleme, ma shumë probleme, prej liris, prej shpollet pavarësis, prej verdiktit gjukatën tërkomtare drejtësis, e cila i dha një verdikt dhe pastaj u leju të bisedohet me Serbinë, për gjëra që do të duhet lejuaj kur të bisedohet. Pse me ndonë ju ka ndodhë kjo? Këta që potencuat këtë verdikë të gjykatës
ndërkëntore e drejtësisë me shumë të drejtë. Që kishte kërku Serbia ato me qëllim për vetë vetën? Serbia e nisi, po i duhet ardaksje të në publion. I duhet keqë, e sot kryetari Serbis i kritikon ata që i kanë quë ato në kombet e bashkuara, edhe kombet e bashkuara vetën i mërë në rezolutin me nëzirë me atje edhe ajo e la se Kosova ka pas të drejtë me shpallë, nuk i ka shkelë në urman tërkontarit. Këta tëndë nuk ditën ato në me shfrëzuin, e mi kapitalizui atë akt shumë të rëndësishëm. Ndërkomtar, ato që i thash pare me shtak vetën me Iran. Ate edhe me kërkuve me qenë shumë këngullës, me kërkuve në Kombet e Bashkuara, me hje këtë rezolut 12-44, edhe pse nështëta nuk është jekë për shak dë votës që paralizohet vetës Rusia e Kina. Në formalitet që kam betë. Funit neve, qka përna duhet dhe da shumë me qenë antari Kombeve dhe Shkure. Se me qa shumë nëzërë se Zvicër ka jetu 700 vjetë si shtetë pa qenë antare Kombeve dhe Shkure. Sa Kina dikur s'ka qenë se lere më... Mirë po këta dhe doshta me shrëzue të bashkimi evropian. Qëto shtetet që nuk në ka njoftë neve që të 5 shtetë antare të bashkimit evropian. Një gjysë e Qiprës. Një gjysë e Qiprës. Një Greqi që është në borqë në bashkimin evropian dherë në fytë është në borqë. Ata kishën mujtë me ndikua e me shti më në njohët ata. Po nuk kanë bo kurfa presjoni përshka këse s'kanë pas kërkesa pe tonëve. Nuk kanë pas kërkesa të argumentu me thonë që gjukata ndërkoptare e ka thonë në ndimi që nësë kemi shkjel drejtë ndërkomtare, që ka duhen këta që nuk në pranojnë, edhe ata kanë pas instrumentin bashkimin evropian në shtime në pranojnë ata. Edhe sot ishë kishë tjetër pozit Kosova. Në mesedat që kanë njësë pasaj me këtë status që fare në ka një ponue me atë asterikse, me atë yllin, me atë rezolutën 12-44, na gjithmonë jemi të ndikëpuar, nuk jemi dë barabartë me ta. Bisedat asjo dash me njës me Serbin, pa u marrë vesh me qenë plotësisht të barabartë, se dy shtete po bisedojnë. Edhe jo, për qashtje asë periferike, asë po bisedojnë. Po ta do t'jenë teknikë për këto bisedime në fillim. Po bisedojnë për të pagjetun e që i kanë në përvarezat masive në Serbi. Po bisedojnë për gjitha llojet e ndomëve të luftë, për njerëzit e vranë, plagosin, invalidë, për të shkatrume, për shkatrime e ekonominë shkatrume private edhe publike që ka qenë, për gjitha kompenzimin e ndomëve, po bisedojnë për sukcesionin e pasurisë të ishë Jugoslavisë, po bisedojnë për mardhonit ekonomikë, tregtore, në së dy shtetet barabarta, edhe që ato me bisedua, jo me bisedua tash për teritor, a do tjetë tretja Kosovës, a do tjetë ujmani Kosovës, apo do tjetë, kjo është... Skandalozë është kja, të poshijet që është skandalozë, po... Njështë të po aditu në hinë nësë bisedësh, ata për mja ullë, autoritetin e bisedave me Kosovër, kur nuk thunë bisedan me Serbisë e Kosovër, po me Beogradit e Prishtinës, nuk me dy qytete po bisedojnë. Gjithmonë ashtu, edhe të hujt, edhe ambasador të hujt, vazhdimisht i kur insistojnë, pojnë bisedat bez Beogradit e Prishtinës. Këta duhet mi hjekat terminologi pej fjallurit edhe pej komunikimeve. Bisedojnë dy shtete, Kosovë-Serbijë, bisedat që në dy shtete. Dy shtete barabarta. Aty është, njërë po, kur hinë biseda njërëzit pa pregaditun, ose të shantazhuar. Shantazhuar, edhe pa pregaditun, edhe shantazhuar, edhe të pa ditur. Njërë që nuk konsultojnë me jurist, nuk konsultojnë me istërjan, nuk konsultojnë me këshiltarit, lemive të sakturat, cilë të ofrojnë fakte, e të dhona sot dushim me to, pas taj
të bisedosh dhe të bësh luftën diplomatike. Duhet me ditë cilat dhona me zgjet edhe ku me qitë ato. Po e kanë adresën. Po ku, sigurisht. E jo, jo në këtë njërë që është situata mjaftë. Keqe me këto bisedime, kemi hinë thellë në bisedime, sa do që qëtash janë pushua për një kohë, mirë po kjo është një kohë veç... Kurzo, veç stagnim është një stagnim, një përposhë. Nuk në zerë kurzo. Jo, jo. Ka insistimet të jashtë zakonshme që të fillojnë bisedimet, hiqet taksa që të filloj ati ku ka me, do të të kjo kretë ka qenë nga bimisht që u apliku, po nisët në dhe një herën nga fillimi. Edhe me Serbin letë lidhë qëfar dhe marveshen. Ajo nuk është në gjendje të respekton marveshen. Ska të regu me vej për kur që respekton marveshen. Aso një herë të vetëme. Edhe shtetet që kanë qenë shumë atë zhvilluara, ma demokratike se Serbia, në mardhonet me styre, marveshen që i kanë lidhë, nuk i kanë respektua kur i ka ardhë momenti i duha. Ka pas marveshe para luftet dytë botënore në mes Gjermanistët dhe Rusisë, mos mi sulmue Gjermania Rusinë. Po e sulmoj nuk shkoj, veç e priti momentin. E sulmoj Gjermania. E sulmoj. Kush është Gjermania e kush është Serbia. Nuk me ilustru me këta që Serbia nuk i respekton marveshe, nuk i respekton qito që janë elementare që si kushtuajnë kur gjonë. Që gjitho që i kanë bëhme në Bruxelles, nuk i respekton. Ju ka thona, sa ishte aji Nikolici, kryetar, në nëshroni, s'ka të dëni? S'ka të dëni, nëshroni, veç me respektuje, s'ka. Në të ishte, qka pret për tyre pas taj me lidhë marveshje me ta? Po mirë, pozicioni tyre është kjoj, Kosova është shtet i lirë dhe i pavarur. Shtetin i pranuan ndërkombëtarisht një pjesë e madhe shteteve, ndoshta pak ma shumë se gjysa e shteteve, e ka teritorin e kompakt, e ka kushtetutën, i ka institucionet. Pse tash dohet pa tjetër të bisedohet prapë me Serbinë? Pse ka hy procesi? Po mund të stopojmë procesin, zdojmë bisedojmë. Po s'na ljevë bota, po punë e madhe, në njojmë vetë vetën, jemi këtu ku jemi. Qka dohet, qka mendojnë ju se dohet bëhet në këtë drejtim, qëli është mendimi juaj, a e ka fojnë krejtësisht politika, që dhënë mendoj ashtu, apo e ka fojnë edhe këj popull që nuk reagohet në momentet saktuara ku dohet reagohet? Popullit gjithmonë shkon mas udhëhesis që e ka. E ka matë letët. Ma kjeqa. Patë kur ka fatkesi që e ka udhëhesin që nuk janë në nivel dur, për me quë në rrugë të drejtë, atëherë me të vërtet duhet quët e të reagohet, po për këte duhet edhe inteligenca e popullit, si pjesa ma e vedishme e popullit duhet. Akademia Shkencave, që se bën lavrën e minët, edhe shëqatat ndryshme shkrimtarve, shëqatat ndryshme profesionalet, universitetit, duhet të majnë konferentat ndryshme, të marrin qëndrimet, të reagojnë në mënyrë adekuate ndaj gjithdo veprimi që vjenë kunder interesave të Kosovës. Jo me pritë dërës atë bëhet, e masanej ato nuk kanë efekt pastaj. Po këto është ajo që ne jemi rarë këshu në një farë letargjie, që u shliruëm një herë për Serbisë, a e ka qenë për Dajakut, të shliruëm e ta shkujtuëm që i zgjedhëm probleme me Serbinë, nuk i kemi zgjedhë problemet. Sa të kemi Serbinë, a gjithmonë e kemi këqëri, kur të kemi zgjedhë problemet mirë, po duhet me gjithë, me menquri, me kryu raportet, me nejtë në distancë, a që sa lejuë në distancë, si për dhe të vëtë cikur zjarët, asë duhet me ju avit shumë se djek, asë duhet me ju largua shumë se mërdhin. Nuk mërdhin. Duhet me dit me majtë distancën me tanë. Mendoni se është koha, koha ka qenë gjithmonë, po është koha dhe sot i thua Serbisë, bisedime do të ketë vetëm pasi të na pranoni, ose të ju pranoni. Për?
për pavarësinë e Kosovës për shemb. Pa pranimin e Kosovës si shtet pavarë nuk do të ketë kurrë fërbisedimesh. Çka mund të bëj bashkia ndërkombëtare për anë jaut të kryl, si e mendoni ju? Nëse Kosova merr qendrim definitiv, pushteti qendror nëse kryeministri e kryetari i kuvendit, kryetari i shtetit nuk ka bisedime me Serbinë pa pranim. Ky kryeministri Ramushi ju ka thonë ashtu faktikisht edhe për taksën. Kur merret në qendrim i tij, cili do të bëjë reagimi i bashkisë ndërkombëtare sipas jush? Na për njohje fetosh për pranim pavarësi pe unë Serbinë nuk duhet më prit. Nuk duhet më prit, ata janë shumë kategorik. Po bisedime duhet me i përqashtet thelpsore që janë përqashtet Kosovë, ato që përmenem gjetë, pa gjeturve, zhdukurve, kompenzimi i dameve, gjitha format. Të të tjenë kushtë, dhe më thonë primare për denimit, denimi i kriminelve, denimi i kriminelve natyreshtë. Edhe për që ato me biseduhe, kur mu krye që ato, puna e njo, jesë është ma letë, masanej, për shak se e krijohet edhe opinioni atje që vetë vërtet në përmes të në shrijet që paska qenë fajtuar Serbia, se më saroni në Serbi për shkak propagandës Gebelsionit që ka zhvilluar një pjesë e madhe e opinionit nuk është informuar për çka ka ndodhur në Kosovë. Natyrisht. Nuk është informuar. As që duan në të harron të ke punët. Veç e morë për propagandit se ato, që ato dhe ju në shqyme që atë propagandë edhe të shtetit, edhe të kishës, edhe të qarqeve intelektuale, shëqatat nërryshme, letrare, këtu. Nuk janë të informuam ata, po të janë të informuam ma letë, e pa të njësë një dialog të mrenëshëm Vučiće, mrena. Po në Serbije, pa të filluat e. Me ullëntu opinionin. Me një mënyrë me marë opinionin e tyre, po një mënyrë edhe me qenë, me mu informua ata për zhenën. Dhe një takim ku morën pjesë përfaqësues dhe më se 700 organizatave jo qeveritare kësot ndryshme, ka pas tone shumë më të pranueshme për çështën e Kosovës. Ata vështirë kanë më thonë e pranojnë pavarësinë e Kosovës. Ma ne edhe nuk guxojnë shumë kush. Mirë po ka pas tone shumë më të qeta për atyne se sa del kë krye prifti në gjithdo rast edhe Kosova zemra Serbis. Kosova zemra Serbis, ato nuk duhet jenë, ato duhet ajo është yjet e Serbis, janë Kosova, ato kisha e manastire, edhe pse ato nuk janë gjitha Serbis. Nuk është në ortodokse edhe Shqiptare edhe Serbe, po të nga ka ndodhe e procesi tjetër, islamizimit edhe kemi jetë dorë për tyre, gjë normale, rëshka tjetër është. Në ato që keni e njeni për mendimin tim mjaft mirë raportet shqiptare-serbe edhe të historisë drejt kohës tonë, çka keni mund të vretur, cili është elementi kryesor që në Serbi është kriju një bindje aq e turbull për shqiptarë, aq urrejtëse dhe që dominon realisht, mjerisht, ende dominon? Këtu është një urrejtje, këta kanë urrejtje patologike ndaj gjithë. Jo sërbe. Gjithë jo sërbe. Ashtë e vërtetë. Vetëm ndaj slavëve kanë simpati, ma dhe edhe ata slavë kur... Edhe ato relative është. Vetëm sërbe. Ato e kanë treguë... Kunder kroatëve, kunder bulgarëve, kunder hungarëve. E kanë treguë ata prej kur është formuë si principat. Po, Serbia. Edhe kanë kërkuë shpëngullin e gjithë jo sërbe. Jo sërbe. Shqiptarët të pare ka njësë ata me muslimant, me boshnjakët dhe shqiptarët muslimant. Edhe kur ka reaguë 1834 shën, ka reaguë Stamolli përshkak se po bënd zullum principata ndaj muslimanve,
ta e quajnë njërin me qese, me dukat të pasha në Stambol, me dhanë mretit një qese të madhe me dukat, që me ja lejue. Aje ja lejon me ferman 1934, ja lejon të leti hjek mrena 2 vjetë, mund të hjek gjithë. Po së dhe këne vetë u ka qenë, po. Edhe ata, kur e morën atë fermon, se si leje për mretit, ja nisën me metodat e veta që dinë edhe i përzonë, që është se kanë mujtë shqiptarë, deri 1878, 1878 të një i përzonë se... Me luftën e plemnes, me humbit të një moveç, kongresi, kanë mujtë edhe i kanë shkatrua dhe i kanë lërgua dhe i kanë... Edhe, e kështu, kisha, politika të në kohë, me programet e kanë pasë, për pej 1844 programi i Grashaninit, në Sërtania, programet të ndryshme, vazhdushme, në gjdo periud. Dere të kë programi i patkoj për me pasru një herë për gjithmonë Kosovën për Shqiptarve. Kjo është një urrejtë, që është qëdi që bota nuk e ka dënuë. Edhe është një fenomen i veçantë, nuk ka fenomen gati tjetër, në Evropë nuk besoj që ka fenomen tjetër ma anti-jevrejve. Në Evropë u bo një genocid ndaj jevrejve gjatë luftës dytë botënore, po këtu genocidi u bo pej... Tu që 200 vjetë gati, 150 vjetë në shqiptarve. Edhe ma i egrë, edhe ma... Bili kur është menduhe që është bota ma ka përparu ku është liberalizuhe, pikrisht në fund shekullit 20, ta bënë dy gjenocidit ma, në Bosnë dhe në Kosovë, sidomos, shënun shkallën më të lartë gjenocidit pas luftës së dytë botërore. Shkallën më të lartë në Evropë. Natyrisht në Evropë, po. Po, në Evropë kështë ndohë dhe katrahurat më të mlatë gjenocidit ka ndohë në Evropë, të fillu prej kryzatëve, prej inkuizicionit, prej fashizmit në Spanje, në Gjermoni, këtu ka ndohë ato për mosat më të mlatë krimeve. Dhe për fund, zotri i nderuar Adil, jeni marë e thuat edhe ma heret me krim të ri qysh prej kohës të ushtrisë dhe sot e kësoj dite kanë kaluar vite e vite dhe nuk keni ndarë nga krim të rije, keni butuar, jeni ndër ata krijuës që lexoni, që shkretoni vazhdimisht dhe që unë e kam da mendimin tim dhe e kam thënë mjesin e atyre krijuësve që edhe të gjithanshëm, edhe të talentuar, edhe të lexueshëm, edhe mjaft përfilshëm për opinionin. Për fund, çka mund të thoni për krim të rinë, cilat janë ato vepra që i keni shkruar dhe cilat mendoni se kanë pas apo kanë një efekt në opinion dhe në opinion dhe lezuas? Është njëri shtirti me vepra të veta. Klas për vepra të veta. Të vlerësoj në librin Mbrojtje drejtës dhe drejtësisë, se është një libër voluminoz dhe me format madhë, e konsideroj ata që është si një për enciklopedie, që ka fushat të ndryshme të trajtura në njërë njaft të argumentuar, që nuk mund të mohohen asë një herës përshkak se unë përpishim që kur trajtoj diçka, marë burimet që janë të pamohushme, që janë të sakta, që janë ose të pales tjetër që në e kritikon, që a i vetë pastaj s'mundet me ra veti, ose të pales tjetër kretë, jo pales tonë shqiptare, po të një ndërkomtare tjetër nështat pa interesume për qashtën që e kalon mendimin ose definicionin e vetë. Prandaj, unë ata e mështekur me e veqoj. Këto që janë botuar në gjuhën sërbë, shkrimet, të cilat unë e kumpa, kanë marë ata njëre kumpa në website-in të Akademisë Shkencave, e kanë qitë këtë liber. Lëzim për opinion. E kanë qitë ata, edhe o ledzua janë në sërbësht. Naturisht. Atje. Janë gjitha zisët që temë këtjo,
shkrimet për Samrin. Po, ma ishte një segment i veçantë. I kam më shumë për zemër me të ndrejten edhe është një keqe që të na në Kosovë pak o shkruhe e pak flitet. Dhe për... kur flitet, dhe flitet me gjuhën e fokte, flitet vetëm nga aspekti folklorike. Pe qashtu folklorike, euforike, me ato nuk shkuhet kërkun për para, duhet me fakte, me argumente se Çamria një rajon shqiptar, autentik shqiptar, që përka madhësia e territorit edhe përka numri popullësis, Çamria e Pirje dhe Çamria, i kanë dhonë njerëzimit figura të shqura që nuk e gjonë në botë, nuk mund është në venë me krahësue që ka dhonë Çamria, jo vetëm për kombin e vetë, po edhe për botën, për përëndërinë e smonë në botë, po arre për botën. Ajo është një plagë e madhe, jona është e pashërushme, që na nuk duhet të jekim dorë kur për jasaj, ato duhet të mojmë në agendën tonë përhershme, të edhe të shkrimeve, edhe të fjalimeve, edhe të bisedave, të diplomacisë, edhe të politikës, edhe të shtetit. Që është një gjenotezje pa shembull që ka ndodhë në Evropë, nuk e di ku ka ndodhë në botë, një popullat krejtësisht është vendosë, krejtësisht është largu, është masakru, është ndru me popullat turke, edhe një pjesë që kanë mund t'ikë, kanë ikë edhe jetojnë së në Shqipëri. Në shpërborje totale e etnosit në Shqipëri. Tri gjenocide që kanë bo ata njëherë mas luftave balkanike, kur e pushtuan Çamrinë edhe ju ja dha konferenca e Londrës. E pranoj kuplirin. E për zonë e bon gjenocid ndaj tyre. Gjenocidi tjetër ishte me rastin e shkëmbimit popullësis me Turqinë. E shqiptarët i funti në kategorinë e turqëve, i përzoni shqiptarët në Turqi, i pruni grek nga Anadoli, i vendosin pasuritë e tyre, edhe kë genocid i tretë, luftën e dytë botënore, 1924, dhe në mars 25, nuk metë ma asë në shqiptarë aty, shqiptarë musliman, shqiptarë ortodoksë ishë nërruën grek, i asimiluën, pa asë në të drejtë gjumës, ata asë në kafe nuk gëzohën me folë me zvetën në Shqipë, asë në autobusion, në autobusin dojnë në gjysë të autobusit, e për para nuk gëzohën me ullë arvanit aset, duhet vetë në gjysë të mrapa. Këtë gjenocid që ka bo Greqia, së kur Serbia që ka bo në Kosovë, si Greqia në... Në bajash pra shej Serbin në Kosovë, gjenocidi si gjenocidi. Të Serbë kanë bosë njëtët orekset, njëtët pretendimimi, po nuk kanë rritë, nuk kanë rritë të bojnë. Ndërso në Greqinë, Shamërinë, Mjerishtë kanë rritë. Ati është... Të ta është një fatkesi, se... Ka pas edhe ona tjetër shqiptarëve ortodoks që kanë bashkëpunue shumë me grupet e paramilitarëve, serbe, se aty në andartat e me kriminellët. Aty është pasojë e madhe. Të është një fatkesi e madhe, se arvanitasin përpjekje për të ruajtur fenë edhe në kombin, e humbën kombin. Tërso Greqia e pranon dhe zyrtarisht çdo i treti i grek është me origjinë arvanitas, të paktën çdo i treti. Nuk ka vend Greqi ku s'ka arvanitas. Nuk ka periudhë në historinë e Greqisë ku arvanitas se kanë pas flamurin e parë për shtrim nga Greqia. Dhe 1929 në kuvenet e ty në folë Shqipë. Folë Shqipë folë, ta Shqipë folës janë. Dhe krejtë Greqia është me arvanitas plët. Po se greket faktikisht vendlindja e tyre, vendi e tyre ka qenë Anadolia, ka qenë pjesa e Turqisë sotme. Dhe këtu ka qenë pjesa e Lirisë, pjesa shqiptare. Pastaj duke i shtyrë Turqia grekt, ata kanë ardhe e në vendosë një pjesë e modë në Greqinë e sotme dhe elemente shqiptarë përgjithsisht të shuar, është bëriti.
Po cili mendoni se është për qëmërin zgjidhja, mendoni natyrisht një zgjidhjen e si hecim dorë kur, as do të hecim dorë kur, po sa mendoni se këto rrethonat e sot me politike shoqërore favorizojnë një projekt rreth qëmërisë, cili do qoftë ai? Ka disa lëvizje që shkojnë në favor të kësaj çështje, ka pranim të disa faktorëve ndërkombëtarë, por se ekziston problemi që jam, që duhet të zgjidhet. Në qoftë se ekziston, atëherë duhet të insistuat në zgjidhjen e tij. Duhet, nuk e them se asë jemi në gjendje, asë që duhet të zgjidhim me luftë. Duhet të zgjidhim me mjete pashësore, në mënyrë pashësore, që Grecia mu bindë se ata mine që janë me periardhe shqiptare, Arbanita aty, me leju e gjuma, me leju e shkolla, me leju e me pas radio, me pas televizion vetë, me pas gazetat vetë. Me leju e mundësia mu këthyje, ata që donë mu këthyje në të pronat e vetë. Ato prona ende të shqiptarve, se është nështë ka qenë fatkesi e tyre, se ka, në Qamri kanë qenë njërët shumë pasën, kanë qenë njërët punëtorë. Ka qenë edhe lakmija për pasurinë e tyne, që këta me përzonë për Qamris edhe me shti grekët atë. Mirë, po pronat e tyne edhe sot e asaj dite nuk janë qitë në pronësit aty në njërët që janë për ato prona, po janë si në hipotekë, janë të bankave, të shtetit, kështë që shteti nuk e ka zërë atë, por që se ka gatishmëri me këthyje, ata që donë mu këthyje, natyrisht shumë kush nuk donë, po dikush edhe donë, ose më kompenzue ato prona, mirë po gjithmonë është se kaloja pushtohet prej smrenshme, jo prej qashme. Na mrenë aty nuk kemi njërë që luftojnë për qështje. Për shkak se janë asimiluë, kryesisht, ata nuk duhen me nije, marë që janë qëftarë, por me shte moshë moshuar. E kështë që është punë mjaftë e zdoshme, nuk është e pa mundshme që tu segmente që është tu më ju lejua do të drejta, kështu, si pa ki si minoritet. Si minoritet, drejtate njeriu, drejtate pronës, drejtate trashëgimis. Asa lejoj norma ndërkombëtare për minoritetin, që ata praktikisht ata në Greqi nuk pranojnë as një minoritet. As turk, as shqiptar, as evrej, as kurgjo. As Macedon të verjut, ata e qujnë Macedoni, faktikisht aty ka shumë Bulgar, Macedon, po jenë ndruhe me Trakinë, me këtë pjesën tjetër. Sigurisht, ajo është. Mirë, zotëre Adil, falënderoj shumë për gjitha, ishte një bisedë kështu me shumë segmentet prekura, me shumë gjëra treja, me shumë elemente që e pasurojnë këtë diskurs edhe biseda me shpresë që pra do të bisedojmë, do të lasim edhe për veprat edhe për probleme tjera, për arsye se ka që ka flitet, keni që ka flitni dhe keni një përvojt gjatë jetësore edhe në krim të ri, edhe një jetë edhe në përgjësi. Kësoj rrode u falendroj shumë që ishit musafiri i Radios Kosova Lirë dhe i të vëdilit. I falenderit e ju për ftesën dhe uroj që televizionit djelit të mkombet dhe të forcohet. Po, falenderit. E di misionin e ti që ka gjithkomtar, një sigur Radio Kosova Lirë edhe këtë është mëkat që nuk gëzën një përkraje. Ja, përkraje socialale, shtetërore nuk kemi, ato nuk e kemi, ja. Po, jo vetëm institucionale, dhe kanë njerëz tanë që kanë mundësi me ndihmue. Kanë mundësi, edhe sa japin në për koncertet të ndryshme, në për folklor, me dhanë për këtë medium,
do të ishte një më mirë për ta edhe për popullin edhe për komi do të ishte më mirë për këtë segment paktën që ka ende në prezencë dhe në kujtesë se kombin traditën trashëgimi. Faleminderit, është kënaqësi e ime me biseduar me ju, me një njerëz që andeshëm, faleminderit. I nje këto probleme shumë më mirë se unë. Po, secili. Po, i biseduam se luta. Andeshëm. Faleminderit. Andeshëm, zakonisht këto bisedën në studio kështu i bëjmë sikur not se kështu na shkon më tepër. Të respektuar shikuese të Vendilit dhe ju dëgjues të Radios Kosova e Lirë, kjo është biseda që filluam me veprimtarin, intelektualin, juristin e mbi të gjitha me publicistin e jashtëzakonshëm të Kosovës së Mazhër, zotrin Abdil Fetaho. Miropafshim në emisionet vijuese.